Përshëndetje të nderuar donator. Kështu e kemi fillu muajin e begat të Ramazanit me një video, me një thirrje që me i mbështet familjet tona me fëmijët tim, e që nuk e heq më pak se 2000 familje me fëmijët tim. Kemi bo thirrje me i mbështet me pako ushqimore, me iftare, me hapjet e puseve, edhe shumë kërkesa specifike që i kanë shumë prej këtyre familjeve. Edhe tash me video në fund të këtij Ramazani prap po ju falenderojmë për përgjigjen që ja keni dhënë thirrjeve tona, për mbështetjen që ja keni dhënë kampanjave tona, duke kontribuar në shpërndarjen e mira pakove ushqimore, duke kontribuar në shpërndarjen e mira iftareve në baza ditore që i kanë marrë familjet me fëmijët tima, duke kontribuar në hapjen e 50-60 bunareve për familjet të cilat nuk kanë pas qasje në ujë të pijshëm, duke kontribuar në thirrjet tona për mjekimin e shumë fëmijëve jetim, duke kontribuar për të siguruar banim për së paku 2 ose 3 familje me fëmijë jetim që i kemi në listat tona e që janë me qëra, dhe kështu po ashtu numër i madh i donatorëve që janë shtu në listë për mbështetje mujore të fëmijëve jetim, edhe e kemi po e bëjmë përmbylljen e Ramazanit sot, duke shpërndarë pako ushqimore në emër të një donatori që ka paguar për 60 familje dhe në qytete tjera duke shpërndarë pakot ushqimore në emër të vitrave të donatorëve tonë. Po ashtu jemi duke shpërndarë edhe dhuratat për krejt fëmijët jetim që i kemi në organizatën tonë dhe ju falenderoj në emër të familjeve me fëmijë jetim, në emër të organizatës për besimin dhe mbështetjen që na i keni dhënë në këto ditë. Allahu ju shpërbleft, ja u shtoftë mirat e na bashkoftë gjithmonë në punë të hajrit.